Këshilli i Bashkisë në Malsi të Madhe ka nderuar sot 5 figurat respektuara të zonës me titullin e lartë qytetar nderi i Malsisë së Madhe. Propozimi për nderimin e tyre kishte ardhur nga një përfaqësi e fshatit të Reç, të kryesuar nga Marashkolnika dhe Recep Metaj. Në ceremoninë organizuar sot në ambientin e restorant Sport të Reçit, përveç banorëve dhe familjarëve të personave të dekoruar ishin pranishëm dhe kryetari i Bashkisë zoti Tonin Marinaj, Mëftia i Malsisë Imam Teolog Haxhi Edmir Smaili dhe kryetari i Këshillit të Bashkisë zoti Ilir Halaj. Ceremonia ka filluar me hymnin e flamurit dhe më pas Recep Metaj e Marashkolnika kanë sjellë në vëmendje jetën dhe veprën e 5 burrave të mëdhej të Malsisë së Madhe që sot u respektuan me vlerësi maksimal nga Bashkia e Malsisë. Kryetari i Bashkisë në përshëndetjen e tij është shprehur se është obligim, nder dhe krenaria jona të respektojmë gjithë ata që kanë bërë emër e kontribuar ndër vite për trevën e Malsisë së Madhe. Është një knasi dhe një privilegj që sot ndodhem me ju. Unë pikësuarit të du të i të vendroj njësim tartë që parasitën para qilët të bashkjak, duke marë vlerësimin e duhun për qilë se cilin me këto persona që ne do vlerësojmë në emën të qilët të bashkjak Malsi e Madhe, me tilë në qytetarë në rejtë. Du të falendoj prezencën e ti i kundim me fëtiun e Malsi e Madhe, i kësisht të dy imamët të Reçit dhe të qa vlarës. Të vlerësosh figura që kanë marrë për kombin apo për krahinat të nërshme të Malsisë së Madhe është një nder i veçantë. Dhe normal njeri shkon për Këshillin Bashkiak që mund të thëmë quhet parlamenti i vogël i një bashkisë sa ku, në rastin konkret të Malsisë së Madhe. Në realitet gjitha këto vite, asë njëherë dhe në asë një moment, nuk kanë shkabu me këto vlerësime. Pamarësi se këtë titull nuk ka vlerë monetare, por mund të themë si për çdo familja, apo për çdo zonë, apo për krejtë Malsinë e Madhe, kur vlerësimi është real, e quaj pasuri, sepse vlerësohet personi apo familja që ka dhënë kontribut, qoftë në luftë, qoftë në punë, sipas kohëve të ndryshme, qoftë asaj që jetojmë, që për zjarrit është krejtësisht normale, do të thonë të vlerësohet një person për një kontribut të caktuar që jep për komunitetin tonë në Malsi të Madhe. Njëkohësisht edhe sutkin duhet ta falenderoj që është angazhu edhe në këtë rast, po në rast e tjera, duke sugjeruar dhe figurat në nëshme në Malsisë së Madhe, sepse tu vlerësua njerëzit tonë që kanë dhënë kontribute, na lam gjurë. Dhe çdo gjë që është e shkruar, është shumë e rëndësishme dhe nuk ka nevojë më vonë më folë si gojëllan, por si diçka që është e dokumentuar. Pra, ju jeni një brand si gjithë këto burra që sot morën këtë çmim, e keni një gjuhë prej babës, apo qoftë edhe prej vetë suaj që ka dhënë këtë kontribut, dhe e keni mundësi ta thoni realitetin, por bela mas 30 vjetë dhe 50 vjetë është e pa mundën që dikush ta thonë këtë si thoni ju. Për mos ta zjatë, unë du të ftoj me ftiu, japin familjes Mollë Mehmet Duks, titullin qytetarë në rrit i Bashkisë Malsi e Madhe. U nderuar me titull qytetar nderi Hoxhë Molla Mehmet Duka për kontributin e dhënë në jetën social-politike të Malsisë. Lamsalia me motivacionin mendimtar dhe luftari çështjes kombëtare. Uj Khalil Zaraj, si shembull i zakoneve të Malsisë, Astan Nusçelaj për kontributin e dhënë në pajtimin e konflikteve dhe faljen e gjaqeve, dhe Sokol Bajram Zenelaj për kontributin personal dhe familjar në mbrojtjen e trojeve shqiptare. Banorët e Reçit kanë vlerësuar Këshillin e Bashkisë dhe kryetarin Marinaj për vlerësimin e figurave të respektuara në trevën e Malsisë së Madhe.